Arnold dhe Artan Balla, dy vëllezrit që me talentin e tyre kanë bërë krenar gjithë vendin. Vizituan Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Artani është studenti UMSH, trajtuar me bursë talenti, e cila ofrohet për të mbështetur të gjithë studentët që spikasin për aftësi të veçanta. Ata u pritën në UMSH nga rektori Adrian Civici, dekani i Fakultetit të Drejtësisë Ksenofon Krisafi dhe pjesëtar të tjerë të stafit akademik. Për ne është vërtet shumë krenari që kemi student dhe djem kaq talentuar, kaq të përgjeshëm dhe me kaq dëshirë për të performuar sa më mirë, për të bërë vërtet përfaqësues të denj të cirkut shqiptar, të ambicies së të rinjve shqiptar dhe të performancës së të rinjve shqiptar. Dy vëllezrit Balla falenderuan Universitetin Mesdhetar për mbështetjen dhe vlerësimin. Për të falendëruar duhet jam unë që ta falenderoj Universitetin Mesdhetar dhe gjithë stafin e punës, duke qenë se më kanë dhënë hapësirat. Është kënaqësi dhe nder për ne që jemi këtu pranë jush dhe me stafin pedagogjik të Universitetit Mesdhetar. Dekani i Fakultetit të Drejtësisë u shpreh se dy vëllezrit janë shembulli më i mirë jo vetëm i talentit, por edhe i përgjegjësisë model për rinin shqiptare. Artani bashkë me vllajën e vet tregojnë që dinë të shfrytëzojnë, të organizojnë kohën shumë mirë dhe të arrijnë rezultate në gjitha drejtimet. Vëllezrit Balla në shtator kanë performancën e radhës në Amerikë dhe urimet e suportit të gjithëve shkon për ta.